demokratike e Shqipërisë. Ti ke një sa të duat, ajo është partia që mua më ka dhënë. Më shumë respektoj sekretari përgjithshëm i partisë, është partia e familjes. Time është partia ku un kam kontribuar në të gjitha vitet. Ata që vjedhin një parti dhe votojnë për një parti fallso. Në të gjitha vitet. Midis komunistëve të ndershëm dhe ajdutëve të vulave. Komunistët të ndershëm o andi tani mos na hyn tani te komunistët e ndershëm të lutem. Ka shumë diferencë mes komunistëve të ndershëm dhe ajdutëve të vulave. Se s'ka pas komunistë të ndershëm se i kanë vjedhë shqiptarët në 40 vite. Si lan as shpi, e as prona, e as gjë, po mos i hymë asaj gjërje, për gjysëm fjale e varesh atje në litar, mos në aktet ajo tem. Ti për 30 vjetë sa liberishëm shumë ajo, e ke dit një komunist ajo, të ndershëm. Ajo që unë po them, 3 vjetë e fundit e ke ndryshua. Ajo që unë po them, këtyre ju referosha komunist të ndershëm. Ajo që unë po them, shqyqyr zotit që ti mendoka që Sali Berisha është i ndershëm. Komunist i ndershëm. Edhe ky është një ndryshim qëndrimi. Ok, pastaj u prish në demokrat, pastaj u bë demokrat jo i ndershëm, a? Ke besuar ti se Sali Berisha ka qenë një komunist. Jo, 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 do jemi 2021-shin, o zoti Bardhi, jemi 2021-shin. Asgjë, ajo që po të them. Me shumë krenari është që Partia Demokratike e Shqipërisë ka qenë, është dhe do mbetet partia që do të votohet nga gazment Bardhi. Cili do që... Po me këtë qasje po e bën një varrez makinash, po. Unë do të votoj Partia Demokratike e Shqipërisë. Nëse ti më thua mua për hatrin tim, voto partinë e Ilir Metës, voto partinë komuniste, voto partinë socialiste, më vjen keq, sepse kështu mendon ti, apo kështu gjykon ti se është e drejta. Po në 2011 nuk u zgjodh kryetar bashkie Lulzim Basha nga votat e Ilir Metës. Po, më tani, po nuk kam gjë me votat e Ilir Metës, unë mërë zotri. Po ti... Nuk kam gjë me votat. Po bashkë që do pozitë bashkuar deri në zgjedhjet e 25 prillit. Kur u bë keq ky Ilir Metës? Ka një dallim mes partnerit politik me partinë e Ilir Metës, që është koalicioni politik ku gjithë opozita bëhet bashkë në një front kundër... Po?